Se ndodh fryrja e duarve dhe si ta trajtoni në kushte shtëpie. Fryrja e duarve vjetër e shumë shpejt për shkak të rolit kyç që këto gjymtyr kanë në trup dhe kthehet në bezdi. Nëse shpeshherë ndjeni që gishtat apo duart tuaja janë më të mëdha dhe të fryra se zakonisht, kjo mund të ketë një mori arsyesh. Fryrja e duarve në mëngjes. Trupi është më i fryrë se zakonisht në mëngjes, por fryrja e duarve në disa raste mund të jetë më specifike. Të qëndruarit shtrirë gjithë natën mund të shkaktoj fryrëve të duarve, pasi lëngjet e trupit mund të mblidhen në gjymtyr. Për të evituar këtë, kujdesuni të shtrini duar dhe krahët të mëngjes sa po të zgjoni nga krevati, në mënyrë që gjaku të qarkullojë normalisht. Fryrja e duarve gjatë verës. Ky është një nga rastet më të zakonshme, pasi duart ashtu edhe këmbët ndodh që të fryhen shpesh kur temperaturat janë të larta. Për ta evituar këtë gjatë verës, kujdesuni t'i lani duart gjithnjë me ujë të ftohtë apo t'i mbani ato gjithnjë të freskëta. Pas aktivitetit fizik. Kur ju kryeni aktivitete fizike intensive, trupi ngrohet dhe në këtë mënyrë enët e gjakut zmadhohen. Siç e shpjeguam dhe më sipër, kjo mund të shkaktojë duart të fryra dhe të rënduara për disa minuta. Zakonisht fryrja largohet pasi trupi të qetësuar dhe ftohur. Kur vuani nga veshkat. Nëse keni probleme me veshkat, fryrja e duarve do të jetë një efekt anësor i këtyre problemeve. Kjo për shkak se lëngjet e tepërta dhe të dëmshme po ngecin brenda trupit tuaj. Kur vuani nga artriti, një nga simptomat më të zakonshme që jep sëmundja e artritit është fryrja e kyçeve të trupit, veçanërisht prej kyçe të cilat rëndohen dhe fryhen më së shumti në mëngjes. Pasi keni konsumuar shumë kripë, sasi të mëdha të kripës në trup mund të shkaktoj fryrje të trupit dhe të duarve. Për të evituar këtë lloj fryrje, mjafton të ulni sasinë e këtij minerali në ushqimet tuaja të përditshme. Trajtime natyrale. Që të thoni dhe ftohni duart tuaj sa herë ndjeni ato të rënda dhe të fryra. Ajri apo uji i freskët do të veprojë më një herë në zhdukjen e këtij problemi. Gjithashtu një dush i nxehtë mund të ndihmojë në relaksimin e muskujve. Pini rreth 8 gota ujë në ditë në mënyrë që të largoni lëngjet e këqija dhe toksina nga trupi dhe evitoni shtrëngimin e tepër të duarve.